Do të vazhdojmë sistematikisht ofensivën në Ukrainë. Kështu deklaroi të martën presidenti rus Vladimir Putin, pak para përvjetorit të parë të pushtimit të Ukrainës. I rrethuar me flamuj rus, Putin i është drejtuar kombit duke thënë se Rusia do t'i zgjidhë me kujdes detyrat që kemi para nesh. Putin ka thënë se Rusia ka bërë gjithçka për ta shmangur luftën, mirëpo Ukraina e përkrahur nga perëndimi ka planifikuar që ta sulmoj Krimen. Nuk jemi në luftë me popullin e Ukrainës, shtoi Putin në fjalimin e tij. Kreu i Kremlinit akuzoi Kievin dhe mbrojtësit e tij perëndimor për pushtim politik, ushtarak dhe ekonomik të vendit, duke shtuar se regjimi i Kievit po mbante peng popullin e tij. Televizioni shtetëror rus transmetoi fjalimin e kreut të Kremlinit në qendrën Gostinë, Dvor. Putin foli përpara përfaqësuesve të Asamblesë Federale Ruse, e cila përbëhet nga Duma dhe Këshilli Federatës. Për shkak të sanksioneve të vendosura nga perëndimi, ekonomia ruse është nën presionin masiv. Thënë se perëndimi e ka lëshuar tashmë gjindi nga shishja në disa rajone në botë për të nxitur kaos dhe luftë. Vetë njerëzit e Ukrainës janë kthyer në pengjet e regjimit të Kievit dhe organizatorëve perëndimor, të cilët e kanë pushtuar këtë shtet në aspektin politik, ushtarak dhe ekonomik, deklaroi Putin. Presidenti rus e ka përsëritur shëndrimin e tij se Rusia po përballet me një kërcënim nazist dhe kërcënime urrëtie nga regjimi i Kievit, por sipas tij mposhtja e Rusisë është e pamundshme. Reagimi Putin për vazhdimin e ofensivës në Ukrainë vjen një ditë pasi Kievin e vizitoi presidenti i Amerikës Joe Biden në një vizitë të paparalajmëruar, i cili siguroi edhe njëherë mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës politikisht, financiarisht dhe me armatime ndaj Ukrainës në luftën e paprecedent të Rusisë ndaj saj.